People say zero, zero. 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 Po Ju? bërë, në këtë gjumë mërë e arzë janë. Lëte, cverozën, cverozën, halo! Gjilët x2 shi që atëra du të me Lule, gjithë. lule, tu lule! Lusin. Hajde e dy Kat... lule. E lule, e lule. Në këtë gjumë e vë nejzë më herë di janë zëjzë, ose një me ti si kom këtë kërën ko bukësat. Ah, okay. You like silver, no gold? True? Yes, me, I like silver. Okay. Da schon Platt kein machen, Hähnchen. platt machen, platt machen. Hopp, hopp. Leute, Glück. macht mal so platt. Po nuk kam kështu Attack, duke. attack, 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 Pupla, let's go, Pupla, dankeschön. O, që pas ka për t'x 5. Për 5, për 5, për 5. O, më rritan. Leute, mal zwei nutzen bitte. Attacke. Platt Hajde, për machen. 5, për 5. Hopp, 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 hopp. Huschki, wo bist du, Huschki? Meriton, faleminderit. Nicola! Thank you, Nicola, dankeschön. Nicola, sie kommt nie mit leeren Händen. Leute, bitte lass mich nicht verlieren gegen Malzore. Pupla! Thank you. Fall ihm in den Pupla. Indeed. Malzore? Yes. Wait. Hey, çam na bresh. Jealous? You jealous when I get Us this? ni min single rahat. Yeah? Yes. Okay, tamam. Alçel. You create good. What? You good? You? Leute, snipe! So books I key Leute, alive. Attacke, lass mich nicht verlieren, bitte! Erdian falim de. Yes, jealous, jealous. Attack, attack, attack. Jealous. Yes, Malzore, jealous. Leute, Attacke, hallo! Hajde më në përpesme. Malzore, Stockholm, jealous, pur më nuk e troj erdian. gon. Ta ka kop zemrën. Leute, 30 Sekunden noch. Please, big boo, snipe. Tu Malzore. Oh, Pupla, oh, Pupla. Dankeschön, Pupla. Coucou, so bug, ce n'est pas Oh, Booster, oh, 1, 2, Oh, 3, 4, boost. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Was ist das, Herr Selena? Coucou, so Oh, bug. Kuckuck. Gumë, së bukë, sënë. Leute, snipe, snipe, Unë snipe! atë gjendje me amor, luje. Nicola! Unë a ka shkuqë. Nicola! Yes, man! Së Nicola, bukë, vielen lieben Dank, ich küsse dein a Herz, mësë me mujë, dankeschön. amor, luje. Okay, Hasi. Qërë keni bërë, Pupla, ardhja. Nicola, vielen lieben Dank. Malzore? Oh, yes. You small, you small, you people small. Yes, me 1 meter. You Äxte. big. Ni Nicola, wohin? Bleib doch noch eine Runde, Jau. Und call mal mein Oh, Teammates, no. bitte. Come, one. Wait, I bring what? My drink. Iced tea. Ja, bre, sigur së dhe. Ai, no, është dhe të sot a luj në atë të ici. Pa kalen që të ka një kam një janë në qëkë. O, Malzore! Oh, ja. I have a gift for you. A gift. Ah, you give for me? I want to gift you. Kape. Okay? This too? Yes or no? Me, I... Why? Gift. No. I say send address. I chicken. Ah. Uh-huh. No, Capella, no. Okay, I have something else. I. You greet Jack Sack. Okay, I make. Okay, versprochen. Okay, thank you very much. Leute, mal zwei.
Duble. It's so hot today. Hot, hot. Leute, vier Menschen, vier Rosen, meine lieben Damen und Herren. Let's go. Night. Yeah. Leute. Ich hab was nicht fad. Und mal du. Leute, Rosen rein. Guys, Roses. Hey, die Lula. Boah, das schafft man nicht, glaube ich. Atmisch Rose rein. Leute, zwei Rosen noch. Two Roses. Tu Lule, Lule. Christina. Oh, bene. Bene, Cirem. Te, gzav, që kërë ndurë të sojna edhe ki gru. Se merë ndurë të eme, që jetë pa bok. O bre, gjonë e zeza me muë. Kështu që jera hatë me to, lovë jemë së doj me to, më shuqë që ke jetë ndurë, se me i ndurë të eme, si me jetë fukarau, pa bok. Pa bok jetë me muë. Kështu që zdi me gatu, zdi me nejtë goti burët, sa i dhët me nejtë vetë vetë, kështu që apë këpëtën. Nësë më le më shpëri, bre. Në dhe në fa stepë më dhe këna. Ale me ndërë shumë dhe në. Po dhe gjenë për në andrën. Und da gingen wir in einen anderen Husky. Wie tired? Na komm einmal. Oh my god. Aserhan, good night. Good night, Mansur. Hey, Nias. Faleminderit shumë shumë krejtve. Bini, alo, a din që të mora? Unë e duja një tjetër. Jo, të lutëm. E pas në dhe i punën.